atë ke kam klarin, do të ju krejhin pak? Kriju të keshin, kriju. Të krijen pak? Kriju, moj zemër. Asa buku, mi mbrëma, mi mbrëma, të dalë të respektatorë. Sa mirë që je kaq energjike edhe në orën 7 të darkës, po unë jam për të lef, moj. Unë kam nerva, i kam nerva të shkatëruara. Të shkatëruara? Ti marrin të ti rregullojmë nerva çka fiori, po gatoni që fillojmë nga këmba. Moj, moj, prit, një sekondë, një sekondë, një sekondë, çem këto prekje. Çem këto prekje, mister. Pse? O Rozi, të lutem jeni një transmetim. Ja, ua, tamam për uana, la pa fjalë Rozana, po ha, pra ha. I preka pak kyçin e këmbës. Mos ia vini re se Rozi e ka në Terezi, gjysmën e ditës e kalon në parukeri, gjysmën tjetër pastaj në përqendra estetike duke bërë masazhe, vjen në darkë këtu i fut një krohër e një të djegur edhe pastaj ja fut një gjumë. Ashtu teja, më sa mirë. Po, të kam zili. Po, unë më. Jap një krohër motra. Që me sabah. Parlament. Po. Këtë çështjen e Tahirit. Po. Ti të regoj më para, zoti Rama, që të regoj më para? Po, fillon nga e para, nga njëshin. Do të regoj për zotin Gjiknurin që është i gatshëm të vetë sakrifikohet, Rozi. A, sa më pëlqen njerëzit që të vetë sakrifikohet. Më pëlqen shumë zoti Gjiknuri, pa, më pëlqen. Po, se hënjë njerë na e argumento, pëse të pëlqen zoti Gjiknuri. Mënyra se si vishet, më pëlqen mënyra se si flet. Se më pëlqen. Mënyra sekse, se më pëlqen se ne këtë mënyra sekse është për këndën, jo për zotin Gjiknuri. Më pëlqen në mënyrë, i thëri si mënyrë më pëlqen. Dhe gjojë pak zotin Gjiknuri. Asa pukur, pa. Dhe pastaj komentoj e Rozi, po prez gjithë kërshëri komentin tënd profesional, se unë jam e bindur që ti do kesh një koment, Rozi. Unë jam e bindur që analiza jote politike do të jetë mbres lënëse. Brillante, brillante. Gjitha u kaos për Rama ik, mund të përfundoj në Damjani ik, në Komisioni e Reformës Zgjedhore. Iko Bilbil ik. Natën e mirë. Nëse opozita, jashtë parlamentare, e një këtë Komision të Reformës Zgjedhore, dhe vërtet shikon qenën time në drejtimin e ti si penges, kanë thënë, nëse ky është kushti vetëm dhe ata marrin pjesë, unë mund të rishikoj pozicionin tim, kuptohet. Letë na shkoqit një qikë shoku kryetar, shoku tanete. Me gjithë dhe duhet themi gjë që është hera e parë në politikën shqiptare që kushtëzohet interlokutori. Po ty mëre, gjytërym, kushtë të vurit në apëshmendjet të tila, që mbaj nërë të qelbër, eh? Nëse vinë e njojnë të komision, kontribojnë aty, unë jam i gatshëm që të rishikoj pozicionit ti, basit të komunikoj me kryetarin e partisë ime, sepse kjo është pjesë e një pakete politike. Ato që nuk paguajnë vend, shënojnë në defter dhe nuk harrojnë. Unë nuk them se çfarë do të bëhet, e rëndësishme është ti t'jesh në tavolinë, jashtë për kontributin tënë, kjo është çështje kompromisi, pra këto janë ato që duhet të thoja. Respekti nuk imponohet, fitohet. Ja pra Rozi, ja, që është i gatshëm të bëj një politikan i mirë. Gjitha u kaos për Rama ik, mund të përfundoj në Damjani ik në Komisionin e Reformës. Jo, e keni gabim, e keni gabim. Po jo, tani, po jo, re, jo si, nuk mund të përfundoj. Jo, një absolutisht po. Rozi, nuk mund të përfundoj nga Rama ik në Damjani ik. Jo, jo, jo. Mund të bëhet nga Rama ik. Damjani, ajde. Po jo, moj, Gjiknuri, Gjiknuri. Jo, nuk jam dakord. Po tani, pse Rama duhet jetë me mbi emër dhe zoti Gjiknuri duhet të jetë me emër, ha? Jo, e bëjmë jo, e një knem. Kam thënë, nëse ky është kushti vetëm dhe ata marrin pjesë, unë mund ta rishikoj pozicionin tim, kuptohet? Pozicionin tuaj e mënyrën tuaj. Po sa bukur i kishte flokët më zoti Gjiknuri. Tek flokët. Lere mos flasim për kostumin pasaj, mos flasim për kostumin. Ha moj ha. Ju flokët, pse pëlqejnë flokët njëherë? Ha. Ha. Na bëj një analizë për politikë nuk jeti. Më duket si Richard Gere. Ha mo. Ama lare. Shko mua bëti deri këtu më. Deri aty. Wow, sa bukur, sa bukur. I menjëhershëm ka qenë reagimi i Julia Roberts në këtë moment. I Selis Blu. Selia Blu? Po. Çfarë ka Selia Blu? Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike. Ç'është ky? Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike. Po, që është? Dy pika kryerat. Ma thoni shoku Fiori? Ah, nuk një zotin Bardhi. Mjekra?
Po mjekra pra mjekra, mjekra sa më çuditë. Sa bukur, çuniri me mjekër i shkon shumë. Po nuk jeni në pushtet, se kur të vini në pushtet, edhe mjekra ju merr një formë tjetër. Po, dgjoj, pushteti të thinj, ma pushteti të thinj, po sigurisht mjekra do jetë më bukur, më pastër. Zoti Bardhi. Ose dëgjoni Rozin se vetëm me problemet estetike merra. E rëndësishme shokufiori është estetika. Pastaj politika. Unë mendoj që ti sugjerojmë Zotit Bardhi të të marrë ty, Rozi. Kështu si kuratore imazhi, por të merremi një herë me deklaratat. Besoj unë, Damian Gjiknuri dhe gjithë ata që kanë bashkëpunuar me krimin organizuar Qare? Për të shkatruar zgjedhje dhe për të vjedhur votat. Ashtu. Nuk do të jenë me zgjedhje për të dhënë dorëheqjen apo jo nga komisioni, po duhet të ndiqen penalisht dhe të shkojnë në burg. Në fund të fundit, burgu për burrat. Të gjithë ata, përfshirë Damian Gjiknurin, që janë pjesë të dosjeve 184 apo 339, urdhëro, nuk duhet të jenë komisionin për reformën zgjedhore. Ashtu. Po do duhet të jenë në burg dhe të proceduar penalisht për gjitha krimet zgjedhore që kanë kryer. S'ma merr mendje se do më qefin tu, ë? Jo, recë. As mos e çaj kokën fare për këtë punë. Atë thash që ishte i menjëhershëm reagimi i Selis Blu, atë thash që doli Zoti Bardhi dhe i ktheu Xhevap, Rozi Xhevap. Pa, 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 pa. Azer Xhevap ja ktheu, Azer Xhevap. Tani, unë pres, komentin tënd. Faleminderit Shoku Fiori, Zoti Bardhi, përshëndet, unë jam Rozana Radi, bashkë me Shokun Fiori. Mjekra, Zoti Bardhi, mjekra. Më e rafinuar, se jeni 30 vjeçar, Zoti Bardhi, pak prerjen më të rafinuar. Sigurisht ne dim do vini në pushtet, mjekra do ju marri pak më ndryshe, do jeni pak më i pashëm, po gjithsesi, rruga për në pushtet është e vështirë, Zoti Bardhi. Mjekrën, e keni pak se të ashpër, ore nuk ju afrohemi dokt! Nuk ju afrohemi dot se da kush pa që duhet t'i afrohesh Zotit Bardhi, më se më shumë ditë fare më Rozi. Po ne po flasim politikisht, po bëjmë analizë politike këtu më. Po si merresh me mjekën e Zotit Bardhi? Po nëse nuk e përqafojmë ne si qytetar politikën, atëherë kush do ta përqafojë Shoku Fiori? Nëse nuk e përqafojmë ne Zotin Bardhi dhe Zoti Bardhi ka mjekën jo të rafinuar, por e ka një mjekër jo në pushtet, atëherë bie që qytetar, ne si qytetar, të dëmtohemi. Pra, pushtetarët dhe qytetarët duhet të përqafohen me njëri tjetrin me një mjekër zërese. Dinjitoze. Po, bravo, amër të fjallë nga Goja Shqipëri. Faleminderit. Mund të vazhdojmë të kalojmë në emisionin e radhës. Do të kalojmë tek... Zoti Bardhi, mjekra, tek një politikan pa mjekër. Pa mjekër. Kush është? Të shojmë pak që komen do keshë, Rozi. Zotit Auland Balla. A, sa më pëlqen. Mënyra seksi, sa më pëlqen. Mënyra jote, sa më pëlqen. Seksi, o, sa më pëlqen. Spari, unë nuk jam dakord me këtë qasje të kujdo, qoftë të Partisë Demokratike, që vendos kushte për përfaqësuesit e palës tjetër. Të kujt do bëhemi ne? Jo, ma e pse të bëni ju të kujt? Po ti do të. Me klasë. Ne do bëjmë. Me klasë. Me klasë. Me klasë. Me klasë. Jo me klasë. Zoti Gjiknuri, eksperti më i mirë i reformave shumë vjeçare zgjedhore në Shqipëri. Sa të keni komandant general Baton, mos e vrisni mendjen. Nuk ja del dot njerëj ushtrison. Por ajo që duhet ju them, Shqipëria në fazën që jemi, detyrim themelor ka adresimin e rekomandimeve të OSB-s Odirit. Tani do ta shohin ata ushtrinë time. Ja dhe ushtria jote Bato, po të vjen. Ja. Po Shoku Fiori, Shoku Fiori po. Ja, të dim mendimin tuaj politik. Për deklaratën e Zotit Auland Balla, thua ti? Bravo, bravo, bravo. Si mundet ta kundërshtosh këtë deklaratë, Rozi? Asnjëherë. Po ha, çu duhet kjo punë? Ku jemi këtu? Ku jemi këtu? Po ha, pra. Ha, ku jemi këtu? Ejte sot me Rozi. Unë të thashë ka kaluar gjithë ditën, kishte parlament. Gjithë ditën e ditës, zemër. Por ti... Unë është onër i trasvetim, Shoku Fiori, se unë zhjojnë vëmë. Do të shosh një buqet fjalimesh nga parlamenti sot? Unë s'fredot më pa buqetën e te intes. Pa. Tani nuk ekziston demokracia. Qa kishte më shumë diktatori se sa ky? Në fitorje të reja, në fitorje në ndërtimi socializmi. Godzon në njeri për jush të dalin kundër Ramës, ju deputetët tu. Re, Zafi, ky paska rjedhur para si? Kush guxon ajo të flasin? Një çike ngriti zer, ja kaq. U falin se po e përmend si emër Bushati,
një çik, e di çfarë po bëjnë, po e degenerojnë. Pas ka mbaruar, pas ka rjedhur totalisht. Ku do t'i çojnë këto lek? E shkatruan këtë vend. Është gjuna, ju nuk jetoni me realitetin. Dhe garanti për këtë është partia jon komuniste dhe populli jon. Kod penal për të mbrojtur rrafin e qenve apo të qeshulsiu. Dënohet me 2 vjet burg rrafja gomarëve publikisht. A din ti se qeveria ka gjerë reforma radikale për karosjen që në lënë rrahjen e kapshe? Unë nuk di ato të mjullë një fiksin, stopin, bumin, alarmin që në këta? Ta pa që më bërgjë gjëgjë. Se këta rëzikojnë burgun të si sa të kaloj këtë kodë tu? Ta shohin bota se si zbatojmë një reformat radikale. Unë jam kundër kësaj beteje falso që keni ju me një tjetëri me atë që zgjodhët vetë në breshëri dhe dur tërkitje para 2 vjetës. Ju faleminderit. Më felë që në muha, po që se lushnja tani nuk zien. Dua të bëm parlamentare, shoku. Ti? Po. Sa bukur i ke parë ato të parlamentit që i fotografojnë fotografët aty të shkallët të parlamentit. As sa bukur, takatak, betulla, betull, syri, sy, çanta, çant. Aman, kostumi. Vetëm makina, shoku Fiori, nuk dua të ma fotografojnë se e kam shitur, marr biçikletën se nuk kam ku ta parkoj pak. Zot, me takën spici i biçikletës ti? O të dhën, shoku Fiori, dhe bëjt ato. Aman. Dhe arrit drejt e në derë parlamentit. Ja, të fantazojmë një minutë. Si do ishte sjellja jote përpara kamerave nëse ti do ishe deputete, Rozi? Hënjer. Deputete? Që është kjo pyetje që më bëni kështu? Kjo është një pyetje idiote. O, zot! Do e thoje ti dhe këtë? Pa tjetër. Po do thoja, po që nke i mirë më gjanë, ti që po më intervistonë. Shumë i mirë që me, po je i vogël ti për të më bërë më këta pyetje mua. Vazhdoni. O, zot! Vini ardhë me akti vëndi, në duhet mësoni të flisni njerë, pasajt vini na intervistoni në e të parlamentit. E, ëndra janë, Rozi, ndoshta shkojnë në veshin e duhur. Po. Zoti Rama, një përshëndetje speciale nga unë, Rozana Rati. Të la pa mënd, të la pa fjale. Di, Zoti Rama, e di, këtë gjë bën edhe me mua. Është efekt që shkakton vetëm Rozana Rati. Nuk kam që a them. S'kam që a flasë farë. Këtë loj efektit të shkakton vetëm Rozana Radi, po thuaj në një gjithë pak, nuk kam qatë. E le pagoj, zotin Rama, madje dhe mua gati më le pagoj që jam suar të kem çdo ditë në studio, Rozi. Fikeni. Por, i vetëmi moment që protagonizmi në këtë studio është i gjithi i yti, është... Të them numërin e telefonit të redaksisë BUM. Ai është 069-600-0002. Ne do të shkojmë në publicitet, por mos u largoni, shoku Fiori do t'ju sjell një temë shumë interesante. Ndoshta edhe dy.